Ishin YouTube dhe me J. Blige, One... Një ndër bashkëpunia më të bukur. Ndërko, tani do të flasim për misionet e një doktori shqiptar në Afrikë. Edhe me thënë drejtën, ne kemi kënaqësi për të folur për kardiokirurgun doktor Altin Veshti, i cili mund të jetë prej shumë prej jush, të cilët për një arsye apo një tjetër jeni trajtuar nga ai apo ndoshta jeni edhe operuar prej tij, por shumë kush prej jush ndoshta nuk e dini që ai vazhdon të jetë një prej mjekëve që vazhdimisht merr pjesë në misione ndryshme jashtë kufive të Shqipërisë. Misione jetë shpëtuese do të ishte termi i saktë. Dhe kur bëhet fjalë për jashtë kufive të Shqipërisë, nuk mendojmë thjesht vende fqinje si Italia, Greqia, nuk e di, por bëhet fjalë për deri Afrikën e Largët. Imagjinoni një Eritrea. Eritrea e Afrikës. Edhe doktori që mori vëmendjen jo vetëm Shqipërisë, por edhe të Italisë, pasi Rai 3 dedikoi një kronikë të tërë pikërisht për këtë mision të tij, për këtë angazhim të tij në ndihmë dhe në shpëtimin e jetëve të bebeve, të foshnjave, qoftë edhe të porsalindura. Edhe ky patjetër që është një mision që nuk mundej kurrësi të shkonte pa u dëgjuar edhe pa marrë vëmendjen e merituar. Prandaj doktor Altini, faleminderit dhe mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Mirë se vjen program. Tani si gjithë kohën të vish tek nesër, apo operacionet fillojnë në orën 9 e sipër? Jo, mo. Operacionet fillojnë që në orën 8:10, por sigurisht sot unë do jem rasti dytë në sallë të operacionit, sepse okay. Janë dy salla që përdoren dy rastet e para, pastaj bën dy rastet. Kolegët u merren me rastet e para. Absolutisht, jemi një staf i gjerë i kardiokirurgjisë. Mm-hmm. Dikush prej nesh që s'ka lidhje me mjekësin fare, edhe nuk do donte të kishte lidhje me mjekësin, në një sens. Mendojmë që një kirurg, sidomos një kirurg në Z, edhe që është i zënë gjithë ditën, nuk ka kohë për absolutisht asnjë lloj gjëje tjetër, përveç të jetë fokusuar gjithkohës në këtë profesion që ka. Është e vërtetë apo është shumë e vërtetë? Është shumë e vërtetë se përveç faktit që qëndron në spital, nga momenti që ikën nga spitali nuk pushon telefoni nga telefonata. Bani dy telefona? Bani dy telefona? Bani dy telefona, absolutisht njëri është në spitalit dhe në çdo moment duhet të jesh gatishmëri për të shkuar në spital për të dhënë ndihmën nëse ke përfshi dhe çtu të diel. Sigurisht ajo çfarë ne na habit është gjetja e kohës që nga sallat e operacioneve në spitalet tona këtu ti gjen kohën që ti je gjithashtu prezant në spitalet e Eritreas në Afrikë. Ky është një nder që na bëhet ne, bëhet mua, i bëhet kardiokirurgjisë shqiptare dhe Shqipërisë. Kjo do të thotë që mjekët e kardiokirurgjisë unë në rastin konkret, do të thotë që jemi në nivel europian, që na beson misionin e tillë, sepse unë në këtë mision që shkoj çdo vit, jam lider i gjithë grupit, lider i 20 personave që shkojmë bëjmë misionin në Afrikë. Si u krye ky kontakt? Si rreti në këtë, le të themi, mision tëndin? Atëherë unë jam një nga të paktot kardiokirurg shqiptar, kam dhe kolegë të tjerë që jemi të regjistruar në Shoqatën Evropiane të Kardiokirurgjisë, dhe kjo kam mbaruar shkollën jashtë, kam bërë publikime, kam jetuar shumë vite andej dhe kam krijuar një rrjet kontaktesh me shumë shefa ose drejtor të kardiokirurgjive europiane. Dhe tashmë njihet që në Shqipëri ekziston një kardiokirurgji që funksionon në mënyrë normale. Dhe kjo të bën që të thrasin për misione të ndryshme dhe secili nga ne bën turne të ndryshme. Mu më takon për shembull në fillim të nëntorit. Mm-hmm. Po bota ka shumë kirurg absolutisht pafundëm. Çdo ditë diplomohen nga njëri ndoshta. Çështja është që çfarë kritere ka, do të thënë të biesh në radarën nuk e di specialistëve andej për të lidhur një lloj bashkëpunimi dhe për të marrë nga Shqipëria për të çuar në Afrikë. Atëherë duhet ta kesh treguar me vepra, me publikime, me fjalime të ndryshme, me njerëz. Janë tre kirurg senior të vjetër që të certifikojnë që ti si kirurg je në nivel europian dhe mund të operosh në të njëjtin nivel europian në çdo klinik kudo që të ndodhem. Dhe kjo të bën që të certifikohesh që të operosh në misione të tilla. Duke parë edhe fotot që po na shoqërojnë e mendojmë natyrshëm të gjithë sa e vështirë është që ti jesh kardiokirurg, por edhe më e vështirë duket që ti jesh kardiokirurg në shpëtim të jetës së fëmijëve. Shiko, është shumë e vështirë kardiokirurgjia pediatrike, unë bëj edhe kardiokirurgjinë të rriturve. Bëj edhe pediatriken, pediatrika është 5-6 herë më e vështirë sepse do një njohje anatomike tridimensionale të zemrës dhe kjo nuk bëhet dot në Shqipëri, kjo duhet bëhet në qendra të ndryshme, pra duke lëvizur nga njëra qendër në tjetër për të marrë njohuri dhe sigurisht çdo gjë është më e vogël, më delikate, duhet teknologji e lartë, duhet njohje e lartë çdo e pjesës pre dhe postoperatore. Sigurisht është një karrierë shumë e gjatë, aq e gjatë sa njeriu lodhet dhe nuk e dia do e ribëja edhe një herë po të kthesha mbrapsht. Ka një lloj ngarkese, kam përshtypjen,
të madhe emocionale, psikologjike. Sa operacione janë kryer deri më tani në aty dhe në si është plani, më thënë sa do zgjas në Eritrea, sa do zgjas bashkëpunimi andaj. Do të thonë un kam mbi 10 vjet që shkoj. Mbi 10 vjet. Po, dhe çdo herë që ne qëndrojmë 7 deri në 8 ditë, bëjmë 20 operacione me zemër të hapur. Do të thonë punojmë nga mëngjesi deri në darkë pa u ndalur. Se janë operacione që sjellin 3-4 orë. Plani do vazhdoj ku dëgjon derisa të kemi fuqi, forcë, dëshirë, derisa shoqata evropiane e kardiokirurgjisë na mbështesë. Sigurisht që se un kam dhe le të themi në Thojza dhe Eritrean këtu në Shqipëri që duhet të menaxhoj dhe pjesën e kardiokirurgjisë pediatrike në Shqipëri, sigurisht un do vazhdoj. Dëshira un jam i ri dhe do vazhdoj se kjo të jep prestigj, të jep emër internacional. Dhe është krenari që thuhet që un jam shqiptar që shkoj bëj një mision. Absolutisht, por ka një operacion të parë te fëmia që nuk ishte kryer më parë. Këtu në Shqipëri ne kemi kryer para shumë vitesh, për herë të parë ndërhyrjen që quhet transpozicioni i embrionit të madh gjakut, që kryhet vetëm brenda 2 javëve të para të jetës, pra janë të gjithë fëmijë 3.5 kg, dhe në qoftë se nuk kryhet brenda këtyre 2 javëve, fëmijët vdesin mbi 99% brenda muajit të parë. Ne këtë e kemi bërë, e kemi ribër, pastaj e kemi ribër përsëri, janë bërë shumë raste sot janë bërë fëmijë 7-8 vjeç që jetojnë, bile njëri e pash para pak ditësh që në shëndet të plot me një çantë shumë të madhe që hynte në klasë parë të shkollës, fëmijë komplet normal dhe kjo është një krenari. Arritja e këtij operacioni në Shqipëri do të thotë që niveli i mjekëve që janë këtu është nivel shumë i lartë. Duhet të ndiqet gjithmonë edhe nga investimet dhe teknologjia. Po pra infrastruktura duhet të përkojë me nivelin e duhet të ndiqet me mjekve. Duhet ndiqet absolutisht. Nuk e di cili mund të ketë qenë një ndër operacionet më të gjata dhe më të vështira. Kemi... Sa orë mund të kesh qëndruar në sallë? Ja, un kam qëndruar nga ora 8 e mëngjesit deri në 10 të darkës dhe sigurisht një fëmijë që shpëtoi, operacion i gjatë, kjo varet edhe nga kushtet që kishin fillimisht, se sot janë shumë më të mira. Po sigurisht janë operacione që të mbeten në mendje. Doktor, përveç se në momentin që ne kemi një doktor i cili ka mbaruar gjithë shkollën, ka vite pafund eksperiencë, kualifikime, ju jepni edhe mësim në fakultetin e mjekësisë profesionale, jeni angazhuar edhe në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, keni botuar shkrime në revista shkencore, keni eksperiencë në Londër, në ku tjetër, në Boston, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sigurisht. Ne, nga që nuk marrim vesh fare, edhe vetëm përpiqemi ta imagjinojmë se çfarë presioni mund të ketë një kardiokirurg në momentin që mbyllet në një sallë operacioni për orë të tëra. Nga ora 8 deri në orën 10 darkës. Shto dhe faktin që një kirurg përveç se ka në duar jetën e pacientit, ka mbi vete edhe presionin e jashtëzakonshëm familjar. Nëse diçka do të shkonte keq. Presion shumë i lartë. Absolutisht. Tani si përballohet është pyetja jonë, se që është lart... që gjithë këto vite hidhet vetëm balt mbi mjekët, kapën mjekun sallë të operacionit, futet në burg si tjetë kriminel, zndoll në asnjë vend të botës. Përveç rasteve ekstreme, shikoj se kjo, ka raste ekstreme. Po kjo e gërson popullin, kjo e gërson në një mënyrë dhe populli vjen i si të themun, i ngarkuar me negativisht tek mjeku, duke pas dhe rall të mëdha, sepse kardiokirurgjia ka vetëm një qendër në Shqipëri dhe realisht bëhet një rall pritje që shqiptarët nuk dinë të presin. Në Padova një rall pritje për të bërë një ndërhyrje në zemër është 8 muaj dhe nuk bëjnë asnjë lloj ankese, sepse e dinë që kjo është rralla pritjes. Operacionet tona zgjasin 5 orë, ne nuk mund të bëjmë 100 operacione në ditë. Sigurisht që ka ngarkesë. Para se të flas për patologjinë, unë studioj familjarët si të bebit, si të rriturit. Sa arrin të kuptojnë nga ajo që po shpjegoj dhe duhet të jenë të qartë që në fillim që kur them që ekziston 20% rrezik, autom ka raste që janë burra të infarktuar 2-3 herë, zemra me zi lëviz dhe aty rreziku është shumë i lartë që zemra të rimarë veten pas operacionit. Dhe kjo duhet shpjeguar mirë që ata ta kuptojnë dhe njerëzit duhet ta dinë që çdo mjek që futet në sallë nuk futet për të vdekur asnjë pacient. Qoftë edhe më ai më i keq, le të themi, po do luftoj deri në fund për ta shpëtuar. Dhe në qoftë se ndodh çdo gjë është pjesë e patologjisë, nuk duhet pa vetëm mjeku e bëri gabim mjeku. Siç në rastin kur shihet si zot, në rastin që operacioni shkon mirë. Absolutisht, pastaj të ngrihet në qiell dhe... kur ashtu. Kjo është pjesë. Mirë, doktor, po për gjithë mjekët që për shumë arsye dhe rrethana në fakt po ikin nga Shqipëria apo largohen vazhdimisht dhe po sulmohen vazhdimisht, çfarë komenti keni? Komenti është që mjekët do ikin për shumë arsye. Një nga arsyet është pasiguria është e para dhe e dyta është pagesa ekonomike. Pa e pra, pasiguria që vjen për shkak të tinurjes që çfarë lekësh do kesh nesër?
nuk e dim çfarë do ndodh, si do ndodh, nuk janë gjërat akoma standarde siç janë nëpër Europë. Sigurisht të rinjt, megjithëse ne i themi, un jam pedagog, i themi që kanë nevojë, ato gjithmonë shohin Gjermaninë, Anglinë, Italinë, shohin një mundësi jashtë vendit. Mundësi jashtë, sepse ku dëgjojnë, nuk janë nganjëherë ndjen dhe të pa shpresë, megjithëse ne i flasim që kanë nevojë Kuksi, kanë nevojë Shkodra, para duhen krijuar qendra terciare si Tirana, në mënyrë që këto shohin një dritë jeshile dhe ndërtohet. Kjo ideja sikur vetëm më të mirë të ikin. Se, këtë perceptim kemi ne. Këtë po ja u them unë. Unë jam pedagog, 5 student që mbaruan diplomën me 10, pra të shkëlqyer, asnjëri s'ishte interesuar për të futur në specializim, do merri shumë keq, sepse ne kemi bër C1-in tham gjermanisht dhe të gjithë ishin të drejtuar në gjermanisht. Që pjesa që mbetet, kontingjenti që ngjeret, nuk do të thotë kjo, nuk do të thotë. Kan nga të gjitha. Por mundi të themi 5 më të mirë dhe kanë absolutisht të ndarë mendjen që do ikin. Pjesa tjetër ngjeret këtu. Pjesa tjetër ngelet këtu, absolutisht. Po mund të jenë pesë të mirë të tjerë. Po mund të jenë pesë të mirë të tjerë, si në çdo fush, ka nga më të mirë deri tek më të doptit. Absolutisht. Dhe pastaj është specializimi që marrin, që i specializon në një fush, dhe gjithmonë shpresohet që të bëhen të gjithë të mirë në atë fush. Okej. Okay. Misioni i radhës, cili do të jetë? Misioni i radhës do të jetë përsëri në Asmara, në Eritrea, në fillim të nëntorit. Që do shkojmë për të është turni, siç thënë, është caktuar. Absolutisht, është një turn. Unë bëj atje operacione të cilat pjesë të tyre nuk arriti kryen Shqipëri. Është një çudi, por Eritrea ka një teknologji të zhvilluar në këtë, është bërë nga shtetet europiane. Ky është paradoks i madh. Është paradoks shumë i madh, pra sa del nga spitali del në rrugë të pasfaltuar, por brenda në spital bëhen operacione si të bëshin në Boston, Londër apo në Rom. Pra nivel super i lartë. Këtu për disa arsye nuk arrim të bëjmë, pra Shqipëria ka mjekun, po nuk kemi arritur akoma me teknologjinë për ta pasur, kur shumë vende tjera kanë teknologjinë, po nuk kanë mjekun. Duke filluar nga Slovenia, Kroacia, shumë vende nuk kanë kardiokirurg. Edhe vetë Gjermania është në fundit e sapi dyert për profesionistët e vërtetë, sidomos Gjermania si të gjithë i merr. Infermier, mjektan dhe të gjithë. Na ka marrë berbere tash, se po shikonim në edicionet informative ditë fundit ka një dëshirë të madhe interesim për berberet. Sa mendon doktor veshti që do e bësh këtë punë? Sa të kesh fuqi, sa të kesh takat, sa të kesh sa të kem fuqi fizike, se duhet dhe fuqi fizike. Unë merrem me një sport në mënyrë që njeriu të mbajë dhe fizikun në formë. Sigurisht janë operacione gjata, nganjëherë që kur dalim nga salla operacionit, çojmë kokën, u zdi ku kam parkuar makinën. Pas 8 orësh, nuk do të thonë je komplet i lodhur, i kputur me syt në një pikë që është milimetrike. Meqense folëm për milimetrat, ju dritë dora kështu? Ja, fare. Ska. Do ishte miqë. Stabilitet. Dorën e komandon mendja. Për shembull, në një operacion që kam kryer më parë shumë vitesh, mikrokirurgji në sy. Pa. Dhe gjë vetëm që doktori më shpjegonte, ishte mjeshtër, ishte gati 70 vjeç dhe me një eksperiencë gjatë. Ne vetëm në këtë lloj operacioni, gjëja vetëm që më shkoi ishin duart. Ai drejtisht apo si ishte mikrokirurgji. Megjithatë, ne kishim shumë interes për të njohur më shumë edhe për të njohur më shumë këtë pjesën e misionit që ti bën. Edhe për t'ia njohur gjithë atyre që na ndoqën të mëgjes që ka edhe mjek që duen përgëzuar, duen përshëndetur për nismat e tyre dhe për gjithë dedikimin karriere. Mund gjejmë një copë të Shqipërisë dhe në Afrikë sa herë që unë shkoj për të bërë misione humanitare. E vërtet. Altin Veshti, doktor, të falenderojmë që ishe këtë mëgjes me ne. Punë të mbarë sot. Ne tani do të ndalemi për pak muzikë të mirë, na vjen nga Ledri Vula. Jo, ka publicitet apo muzikë? Publicitet, ka publicitet. Po pastaj vjen Ledri. Vjen vetë ai. Miqdashur, rikthehemi në studio dhe kemi kënaqësinë të kemi ftuar sot një prej miqve të programit, por edhe një prej pikturëve më të mirë që kemi në Shqipëri, zotin Gazmend Leka, i cili është koha që të lutemi. Të tretë. Është koha të lutemi. Ne do lutemi në mënyrën tonë, siç ne dim, kurse Gazi, nëse më lejon të thrasë kështu, sepse ti je mik i programit, ke vendosur të lutesh me ekspozitën tënde të tretë. Cila mban emrin lutja? Edhe vjen me një herë në një vit pushim pas Tasos. Ishte i mjaftueshme si periudhë reflektimi? Po. Kohët e fundit çdo vit u bën një ekspozitë, pasi një vit më mjafton të ndërtoj një cikël për 20-25 pikturash. Them që ishte më se mjaftueshëm, por unë kisha kohë që përgatitesh për këtë ekspozitë. Më bëri një pyetje, më bëri pyetje shpar, domthonë për titull që e gjem ekspozitës. Unë që kur e filloj ciklin, sigurisht kam disa emra si do ta pagzoj fëmijën tim, e kupton? Edhe siç ndodh me prindrit që gjenja 40 emra, hapin fjalor dhe në fund shkojnë ke emri i parë. Edhe ajo që ishte në fillim, unë thash do bëj një gjë për lutjen, por fillimisht e kisha lutja e artistit. Pastaj thash kjo nuk është lutja thjesht e artistit, kjo është lutja si të gjithë njerëzit, ashtu siç the edhe në fillim, domethënë ne lutemi në mënyrën tonë, unë lutem në punën time, që është si motër me lutjet tuaja ose lutjet e çdo kujt. Dhe nëse vim ta shohim galerinë, është pikërisht një ndjesi personale që do të krijojmë
nga çdo vepër që qëndron aty. Sigurisht, ajo është një vepër arti, nuk është traktat filozofik, le të themi, dhe është një vepër arti polivalente, ku çdo kush që vjen atje mund gjej, si më thënë, cilësitë, cilitetet, valencat e veta, atje ku aty i dhëm dhëmalla, le të themi. Unë sigurisht kam bër e kam shtrëzuar atë pjesë, e cila është shumë e qëndësishme për mua, por nuk besoj se qenia juaj dhe qenia ime ndryshojnë shumë në esencë. Është personale disi. Është personale sepse atje është studio ime si mikrokosmos, edhe unë si personazhi kryesor, patjetër sepse unë rrin studion time, ku jam me trupe dhe me shpirt, dhe kështu që ndërtohet një botë të re, e cila është moduli i një bote të madhe pasaj. Tani në shkrimin shpjegues, kuratori i ekspozitës Ermir Hoxha shkruan se në heshtjen ton ne të gjithë lutemi për shëndetin e trupit dhe më së shumti lutemi për shëndetin e shpirtit ton. Tani në ekspozitën tënde tre me emrin Lutja janë 24 copza, 25 copza mozaiku ekzistencial, se dihet që çdo vepër është intime, çdo vepër është dalë prej shpirtit. Edhe nuk e di nëse ti 25 vepra të kësaj ekspozite ke si gjymtyr. Le të përfitojmë se po kishe 25 gjymtyr. Edhe çdo kush do të vinte njësoj nga ato? Shiko, thelbi është gjëja kryesore. Pastaj do të qendra, pastaj rrafët shpërndahen, duke bërë më të mëdhenj dhe duke u fikur nga pak, domethënë. Dhe ekspozita është ndërtuar edhe me tablo që cilët janë qendrore, po dhe me piktura të vogla, të cilët janë detajet e fikturave të mëdha ose detajet e jetës time në studio. Po për ta bërë një paradhom, domethënë të bisedës tonë, po them që besoj se kam të drejtë që lutja është historia e njerëzit. Njeriu në mendjemasinë e vet ka një moment kur i den një gjë shumë e fuqishme përpara ose një fenomen ose një dëshirë e tij ose një ego e tij, fillon të lutet. Dhe në atë moment njeriu shkon në pozicionin e tij të vërtet. Neve bie fjala, po të shikosh legjendat shqiptare, luten pra qiellit pra dhe. E kupton? I luten qiellit edhe dheut për atë gur ose për atë shkëm, thonin, ë? Domethënë ndërnda lutja ka filluar të ndërtoj, pastaj i luteshin perëndit me emra, pastaj perëndive monoteiste etj etj. Po gjithmonë kishin një fokus. Fokusi mund të ishte edhe një person jashtë lëkurës tyre, po mund të ishte edhe një qenie superiore që njerëzit s'e kanë parë kur, po i luten me besim. Gjithmonë për të plotësuar një dëshirë, një kërkesë, një nevojë të madhe për trupin dhe për shpirtin e tyre. Po njerëzit nganjëherë harxojnë veten e tyre duke u luftuar edhe për gjëra të vogla, për gjëra të parëndësishme, vetëm sepse janë egoistë dhe tekanjos. Ndërsa lutjet e mëdha, lutjet e forta, atje ku krimi dhe krimi janë e njëjta gjë, ku morali dhe jo morali nuk kanë sens ke njëra tjetra, e bukra dhe shëmtuta është e njëjta gjë, ato janë lutjet më të mëdha pastaj. Është kjo ekspozitë në këto 25 vepra, një udhëtimi juaj personal dhe nuk e di çfarë ka qenë diçka që ju ngacmoi ju si shkëndi, si muzë, si frymëzim? Është e vërtet, domthonë gjithmonë ciklet e mia kanë një shtys, kjo shtys mund të jetë domthonë në memorien time mund të jetë një figurë, mund të jetë një tingull, mund të jetë një aromë, mund të jetë nuk e di çfarë mund të jetë. Kësaj radhe ka qenë një gest i cili më ka bërë shumë vështirë në rinin time të hershme kur unë lexoja Dostojevskin, Vlezi Karamazov, ku starje Zosima, duke ndjerë që po ndodhte një krim në familjen e Karamazove, bien në dyshemen e manastirit, ajse i përplaset koka dhe nuk thot asgjë. Askush nuk e kuptoi gestin e tij. Ky ishte një gest, domthonë, me një lutje e fortë për të parandaluar krimin që do ndodhte në atë familje. Kjo gjë mua ka ngel në mendje dhe nuk më shtej kur. Derisa edhe një herë tjetër e pash ke filmi Emri i Trëndafilit të Umberto Eco's, domthonë, romanit të tij, ku ky murgu ishte shtrinë dyshemen me krahët e hapura dhe lutej sepse manastiri i tij ishte mbushur me djaj, ishte mbushur me demon. Domthonë në këto momente shumë të fuqishme, ajo lutja që ndodh kur ti bashkohesh me tokën, biles edhe lakuriq kur bashkohesh me tokën, them që domthonë ai kontakt, ai elektroshok i madh që ndodh, them bëhet për gjëra të mëdha. E kupton? Dhe unë kjo më erdhi pasi un kam kaluar një eksperiencë shumë të gjatë piktorike. Kam 40 vjet që krijoj. Temat e mia sigurisht që variojnë tek këto momente të rënda të qenies, sepse edhe ekspozita e përpara që kam pasur, jo Ikarusi, mostrat brenda meje, natura morta, kanë qenë me gravitet pak të rëndë, si më thënë. Gazin na ngacmoi teksa diskutojmë edhe i hedhim dhe një vështrim pikturave në një apo më shumë. Ti ka rritur të pikturosh dhe veten, në mos gabojon. Vetja ime është e gjitha. Vetja është e gjitha. A është e vështirë të pikturosh veten, se në përgjithësi njerëzit
piktorët, ata që merret me artet figurative. E bëjnë, jo, piktorët në përgjithësi bëjnë ato portrete. Ky nuk është thjesht një autoportret i portretit tim, i lëkurës time, por është një autoportret shpirtëror, i gjendjes time. Po, një lloj kordoni ombelikal midis me edhe studios time. Mm-hmm. Domthon, unë në studion tim, si të gjithë artistët, them, domthon, këto kohë të fundit, unë sa herë piktoroj, unë harxhoj energji nga vetja ime. Mm-hmm. Dhe unë sa herë harxhoj energji, unë vdes pak. Po. Por ngjallem në veprën që lë. Ëh. Mm-hmm. Vërtet. Domethënë është një energji e kompensuar deri diku me stë edhe pikturës. Po, është normale. Ama si e ndan jetën, si e menaxhon kohën me studios edhe artistit që në fund të ditës është njëri? Po, është e vërtet, jam sa i madh për ta bërë këtë gjë. Shiko, unë në studio shkoj, e kam si punë, le të themi. Pavarësisht që frymëzimi është gjë tjetër, po s'po merrni me të, sa askush nuk e di është fshet. Unë shkoj në orën 8:30 në studio dhe dal në orën 7. Në prisi përpara ditave në orën 10 darkës. Domthonë rria gjithë ditën në studion time. Dhe sigurisht kam një familje e cila më mbështet jashtëzakonisht shumë. Sepse është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme, domthonë gjithë qetësinë e familjes unë e çoj në studio dhe gjithë rrëmujin e studios unë e çoj në shtëpi. Por sigurisht mundohem që të jem serioz, domthonë edhe në studion time, edhe në shtëpinë time, edhe në akademinë me studentët e mi. Ndofta kam një energji që ta e mban këtë gjë, ndofta. Ndërkohë, përveç disa ekspozitave të hapura përgjatë një viti në Shqipëri, a mendon se realisht i mungojnë organizime, evente që lidhen me pikturën të mira vendit tonë? Ti kam përshtypjen nuk i ndash galerisë ardhe? Këtu apo jashtë? Këtu tek ne. Them që po, mungon. Ka një mungesë. Kemi këtë lloj rutine. Të kuptojmë që ne jemi të pangopur. Ne vetë sigurisht një gjë të mirë të na vështojmë, prapë do kërkojmë një gjë tjetër, sepse kjo është natyra e çdo njeriu, e kupton? Por po ta marrësh përgjithësi jetë artistike në Shqipëri, në Tiranë sidomos, ka një lloj asfiksie, le ta themi, ka shumë pak galeri, sepse ka shumë energji që çlirohet. Neve nga universiteti, jo, nga ateljet tona, neve nxjerrim 80 studentë, 80 artistë. Ndoshta shumë në mënyrë proporcionale me Shqipërinë e vogël, le të themi. Por sidoqoftë, do të thonë gjithë kjo energji shkon pak dëm, kalvet pak nëpër bodrumet e secilit prej tyre. Ka shumë studentë të cilët nuk e gjejnë veten e tyre dhe nga ajo ideja për të bërë artistë të mirë etj. Kthehen në disa njerëz të fitojnë një jetën e përditshme. Ju keni qenë edhe vetë pjesë e kurrikulave apo programeve, teksteve që janë bërë. Çfarë mendoni sot për faktin që nuk ka një program për artet pamore të mirë fillt? Funditës që mund të kishte qenë më shumë vëmendjen e kryeministrit duke qenë edhe vetë piktor. Shiko, atë secili këtu bën punën e tij, unë nuk e di, domthonë Edi ka krijuar në i them Edi sepse kam pas njohje domthonë personale me të, ka bërë atë kodin në kryeministri që përpiqen të organizojnë evente që them që janë evente të mira, unë s'kam shkuar kur, me të drejtë nuk kam parë përveç një rasti, se nuk kam mundësi, por mund të kishte bërë më shumë përpjekje më parë, se tash ndoshta po e marrin për të restauruar galerinë kombëtare, e cila është qendra e tsunamit domthonë artistik, tarde figurative, por ka shumë vjetë që e kanë lënë për faqe zezë. Mm-hmm. Do të thënë, ti ku shkon atje, ti 30 vjet nga 90-ta deri më sot, ti nuk merr vesh fare çka ka ndonjë në Shqipëri. Unë e kam thënë përpara, ne dukemi si zombi, jemi dhe të gjallë që qarkullojnë në rrugët e Tiranës, po dhe të vdehur sërim nëpër bodrumet e galerisë. Dhe ndoshta të lutemi që të ndryshojë diçka apo të futet se jo. Ne të falenderojmë shumë që ishin programe dhe shumë suksese jemi pritur. Faleminderit shumë. Deri më datë 31 tetor në Galerinë Fab shkoni për të parë ekspozitën Lutja. Meqense sot e premte është sugjerimi që vjen nga ne. E mbyllim këtë javë këtu. Shihemi të hënën. Kalofshi mirë. Fundjavë të bukur. Ciao.